Ministra e punëve të jashtme dhe diasporës të Kosovës, Donika Gërvalla, ka deklaruar sot se marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Qeveria Kurti i ka gjetur në nivelin më të dobët. Ajo i ka akuzuar deputetët opozitës, ata i gënjejnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian, që nga Qeveria Hoti, as LDK-ja nuk ka kredibilitet. Personalisht, presidentit Amerikës i kanë premtuar gjëra të pamundura për të implementuar, të cilat e kanë ditur që nuk kanë për t'i realizuar kur dhe nuk i ka ardhur turp ta gënjejnë në sy presidentin atëhershëm Amerikan, ka deklaruar ajo sot në kuvendin e Kosovës.